Ndalemi edhe tek zhvillimet nga bota, ku vetëm në 24 orë në Francë kanë rënë 500 mm shi, deri tani raportojnë gjithashtu dëme të shumta materiale dhe ndërprerje të furnizimit me energji elektrike për rreth 13.500 abonent. Disa shtëpi janë shembur. Franca është goditur rënd nga moti I keq që kur Stuhia Alex preku rajonin Britani në verin përëndim dhe konte dazur në juglindje të enten pasdite. Meteo France tha në buletinin e të shtunës në mëngjes, dhe pavarësisht se shirat janë dobësuar rritja nivelit ujit në disa burime për bën kërcënim. Vetëm në 24 orë në rajonin indikuar nga Stuhia kanë rënë 500 mm shi. Deri tani raportojnë gjithashtu dëme të shumta materiale dhe ndërprerje të furnizimit me energji elektrike për rreth 13.500 abonent. Disa shtëpi janë shembur dhe qytetarët kanë filmuar rrëzimin dramatik të urës Saint Martin. Autoritetet njoftojnë se fshati tani është rrësisht izoluar nga pjesa tjetër e botës. Mbi 850 forcat emergjencave janë mobilizuar për të ofruar ndihmë për viktimat e stuhisë Alex. Sipas ministrit të Brendshëm, 4 helikopterë të forcave të sigurisë civile janë dërguar për të ndihmuar në operacionin e kërkim shpëtimit.